Thot, cigaria është më e dëmshme se alkoholi. Pse nuk është i njëjtë qëndrimi ndaj dy çijave këto? E para, nuk është e saktë se duani është më i dëmshëm se alkoholi. Thot, është fakt se kohën e fundit bëhet një fushatë e madhe ndërkombëtare kundër duhanit. Edhe tregohen pasojat e mëdha që ka duhani negative domodin tek njeriu. Por edhe mjekët në kaluarën kur se alkoholi konsumohet një kohë më të gjatë sa duhani, mjekët kanë folë për pasojat edhe dëmët e mëdha që i len alkoholit të njeriu. Dhe tani, në para disa mujve ishte një seminar, simpozium shkencor në Shqipëri në lidhje me alkoholin, dhe aty sollën konkluza se alkoholi është më i dëmshëm se duhani. Dhe kjo e vërteton domthon kategorizimin fetar të alkoolit. Argumentet fetare që flasin drejt kundër alkoolit, që s'ka argumente fetare që flasin drejt kundër duhanit, po patyshim se edhe duhani vetë në kategorinë e haramit, sikur se alkooli, por alkooli është haram më i madh edhe më i rond për shkak të argumenteve fetare që flasin direkt për alkoolin. E para, e dyta, alkooli ka qenë duke konsumuar kohën kur ka zbrit Kur'ani, edhe ka fol direkt për alkoolin, kurse duhani s'ka qenë që është konsumuar atko, është zbuluar që shumë kohë, shumë shekuj më vonë. Por si të qoftë, do thot, dëmet e alkoolit janë më të mëdha se duhanit, edhe duhani ka shumë dëme dhe dyjat janë haram me argumente të ndryshme fetare nga Kur'ani dhe suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.